Lideri i opozitës Lulzim Basha ka lexuar sot vendimin e Bundestagut për hapjen e negociatave, duke u fokusuar te kushtet që Gjermania i ka vendosur Shqipërisë e që sipas tij janë një këmbane fort alarmi për qeverinë. Në emër të Partisë Demokratike dhe të Opozitës Bashkuar, të garantoj çdo qytetar shqiptar, si dhe të garantoj të gjithë partnerët tanë, në Bashkimin Europian, partnerët tanë strategjik, Euroatlantik, se Partia Demokratike, Opozita e Bashkuar, do të bëjnë gjithçka që vendit t'i hapën sa më parë negociatat. E vërteta është se grupet parlamentare qeverisë në Gjermani kanë autorizuar qeverinë e kancelares Merkel që të miratoj negociatet e antarësimit vetëm kur vendi të plotësoj 9 kushte të ndara në 2 faza. Në rastin ton, do të ketë sipari një konferencë paraprake për të konstatuar plotësimin apo jo të 2 kushteve, vënien punë gjykatës kushtetuese dhe gjykatës lartë dhe miratimin e reformës zgjedhore në përputhje plot me rekomandimet ose bejo dirit, dhe me gjithë përfshirje dhe dialog të gjitha forcave politike. Konferenca dytë, nëse këto dy kushte janë plotësuar, do të ndodhë vetëm kur qeveria gjermane të konstatojë plotësimin e 7 kushteve tjera nga Shqipëria. Basha ka shpjeguar edhe kthimin në tryezën e reformës zgjedhore të Partisë Demokratike për herë të parë pas 8 muajsh. Duke qenë se reforma zgjedhore është tashmë edhe një nga kushtet për integrimin evropian të vendit, Opozita Bashkuar është e vendosur të mbështesë realizimin e saj. Por, siç e kemi theksuar dhe sot, duhet një reformë e vërtet zgjedhore, që mund dhe do të zbatohet vetëm nga institucione dhe parti politike që kanë vullnet për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në këto kuptim, të gjithë personat dhe partitë politike, subjekte të hetimeve penale 184, 339 dhe hetimeve tjera janë kushtet e konfliktit interesit. Dhe janë kushtet e konfliktit interesit si me zgjedhje lira të ndeshme, ashtu dhe me reformën zgjedhore për cilën ka nevojë vendi. Kreu i demokratëve Lulzim Basha është shprehur se nuk mjafton reforma zgjedhore për një proces të lirë dhe të ndershëm, por duhet vullnet politik. Më shumë jashtë se sa në syrin e kamerave.